Gjumin që këj hon Ta hon Asher bravo Bravo Ernest Ljumët Hynë knesht me Ogjit, Ernest, kalzoj Ogjit Se bukur shtirë me kitë mosh ti e ki me bojt tuponin I thot, o po është tiron, 3 kila I ka Qysh të dok Se dhe që tash e ki bojt tuponin Qysh të dok me të bojt tuponin A, bëse? Zemre, ma. I përshëndesim edhe I përcjellim me Duart Rokitja. Ha, dojgjit. Merë dhe ato. Mos gaboni me Minol Duart Rokitje dhe sa të nxerë rja. Përshëndetje. Kërë kita unë ndi? Shpio dhje morë. Qëri he? A I pa mocanika të ju shka din me bo. Të I thokesh, a e pëshesh kohë smija? Pa të lutë një guqumin. Pa të mërmenja. E ti? Pisu vetit smi. Guqumin. Qos mija? Ka sa vetike? Da, pi, këmë lënë! Urna! Ne një të prezentoj me musafirin. Përshëndet në musafirin, ju lutem. Përshëndet I komandan. Që ka sa vetike, komandan? Spal dje morre, që unë kom? Këne jeti? I Rashidit. Ha? I Rashidit. I Rashidit? Ka shme imër? Falëndet. Pa të me thala bobe kiti, bre. Si pas ako heq pas janë zezë Qa e një bobe një tjina tja? Nuk e njeve shumë burë mirë është Pa kanë thonë për këtë një herë, kanë thonë në burë të një herë Se anë I ketë që ketë dojve, që këshyre A janë një dojt I këtina? Nuk janë një, laf të buje, laf Ani, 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 ani Ani, voni He? A, ti këti frim jeti Se? Po këtë këngëtare për është Albani që knanë, knanë, Më zbaj gare! Albo, këngëtor është e? Pa dhe? Pa është vincin, klasë jemë ozim? Pa është këllurë! Pa është këllurë! Të parën, halos, shparën të parën të parën të parën. E, peshe? Në shënë të parën është? Të tira kërë e ministra është di? Të shkronja kë. Të kë, peshe? Të shkronja kë. Pro, kë, kë, kush? Kë? Këmëndonti! Bravo, hajvan! Hajdi tash, kë, pro, kë, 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 kë. Albana, këni mësura I shkronjë tjetër? Edhe bënë e këna. E bënë, shumë mirë. Hajdi për shemblë, bë, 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 budala. Pis. Allah, hili për një me për mëne që në klasë partë, jolja. Se? Valla prej fshimje, komandant. Se burë. O, kjo është ajë njoni, kjo është ajë gjoli e aurores. Po? Po ta shë janë do me to. E, ta pas ka bo, mi e të ka ik, mi e të ka bo. Këtë të të me këtë holë këti. A një kodë, ta një kodë të familjarisht. O, koli. Hej, pin, he. Këj për këngëtore është këngëtore është, a din ti grupin Aurora, a një? A ki, a ki tot? Pa, po, po, që shqo, a, po, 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 a I dola me gam, I dola me gam. E, po, qaj, në kjo është njoni petri në djemve që kënej këtë din, dhe që është I të vlerë, dhe që është I të rafa, si në klop, si në klop, dhe që është, që është qaj, Alboni? Mos, baj gore, mama se dola kam këtë mizetirë, që man kom puthë jërë, që puthë I mbalë, që unë kom kastanës. E, e rrës, tu! Qa mo, pëse pa pështyjnë të eqë? Pëse I gjendë, të ku presohë! O! Po, bro! Temperatura 25 me bo me
35 e ka po vaj. Me bëmë të përqofti i dhe del. Fale më sjerë. Edhe, Alban, hitë bëtina po, kështu, u, komandant, he. A din që na, tash, këna mojnë tashu në ato? Po, okay, këna mojnë tashu. Dhe kushti tjetër është që me pas në një këngëtora, e fëtojmë të për... Uuu, një me, Alban, hajde vlavë jam të na ushtarë, hajde eroni jam. Po, veç aty veç me një kusht, nëse bona komandant ju. Shumë humorist, ha? Shumë humorist këtë jali. Po, qaj, ka. Ku për rusti eroni jam? Në që vaptore. Ha? Në që vaptore. Që vaptore. E ku pa buk? Te perveri. Te perveri. Një shku me zhëdjet në buk, me veti. Po, e me një. E me një. Me një atina, shik të ashti. Pa, dhe pa. Fal. Vala, jo, jo, du më hiq më tina se ty miri ki punë për marë këtë zëtit. Vla këngëtar, zoni pishka, të ashtë vak një das, nav. E, këna ashtik, nuk e knoshesh për pare, më stani që miri ki punë. Pa, vaj, sezoni, das, më së në ti, sa dush. Sa dush. Ti mjerë, ti në pesë në ti. Pa, vala. Kjo, s'ka të promishe me vetje, merë. Pa, vala. Ara, ti. Pusin. Pusin. Interesant, më komandant, nuk di ku pimorin më dhokta njështë të pare, për shdo dit, për shdo nërdojsh më të bon shqiptor. Në jem, bo bodol më jem në? O, maska Allah ka që zonë në këtë venë në bunë. Fuka Allah, ha, pi, rri, maqau. Ku pimorin të pare, bur? Nuk di, nuk di. Zotje di, blej tisha, blej gjithka. Po, dhe po. Rupa, zot, fistona. Fejuhet njeri. Po. Edhe shkon. Tros fistona grus, 40 por dimi, jak puta, jak 5 lirqje, 3 lirqje, a mom je fisteki, së të mujt t'i bli. Su këtas janë kur gjo ishin dorë dhe dalon ma shtasht ti. Që? Po e thofshin krat, pusht e ngueshin këtu atje koft. Pusht e ngueshin këtu atje koft. Ra. Pusht e ngueshin këtu atje koft. Si me t'orë nu se me tonë, zin t'i bis, mi anis në tjetë në këshom, din t'i t'a ba, në desh që qofen. Smojnë t'i, smojnë t'i. Ja, ata daloma, e kumë pojtë një, është kumë dollë dhe tritë frytë, me gurë. Kja mërë. Për vjen i kërë i nusë, së shajtë të të këshyri, për sërë i që fa nusë i bëdelë. Për qile dera, kur ta dollë nusë, e rrafë të rrasë, menja bëdelë Skënderbehu. Më zbajgore. Pashpot. Pashpot, po da? Pashpot. Ja, si ishë Allah, komandant, nëzi kur të martë una, nuk më vjen nusë, jam e dalam, se zdi shka baj. Janë, torë, e që se dalomi ki i maruti, ti ka në martu është dilën, ti ke me hi dhonë në thonën. Pa loj, pa. E pëse në thonën? Se së një hek, din thonën tjeshat. Pa, jo, mirë ki. Pa, nëse të kine se problem, nuk me në temë tjeki, ma pa e zinë në dhijënë. A din, dy vërë sa të këtu e smëntujnë. Po, po, dy shka bënë. Mirë, komandant, dhe shta me të pytë. Pytëm. Sa kushtën me organizu një dorsë me bo një dorsëm se bash si jetë isha martu? E mërë të doshën tone, shkojmë pusit një oshë të tretë kënojnë, që më falë, që tretë. O, mërë një pëtollë. Shkojmë një dy kënojnë një. E ti më smarë... Së një pas vogla, që është doshta, që është asesh me ju, pa kësë problem. Së në t'la vetë, ja be Sabi, Gjina, Kon. O, të gjojnë. Nesë së problem, komandant, unë e për pojë nuk e kam. Unë vjuhu, pa dorsëm se lëshejkorë. Pse? Pojë e kam bëllë, po e kam mërzimi organizu. Ja dhonë në shpitemi, ja që do e baj, ja së në problem. Oni mërë, oni mërë. Komandant, të loket, definitivisht, veç më më kalzu, qysh më organizu dorsme se pe baj vetë. Amaj lapsë ditë, amaj lapsë. Po, po, që mi. Ku shkanë? Qytojnë më një një një. Aj, dhe më hangër, më hangër, më gaj vanë. Amaj lapsë du. Hajde. E, shto është pia jote? Qako? Po? Tu do sirka pojtë e mirë. Normal, si ka i dyja. E tashti, që tu i lënë burrat. Qa tu burrat? Knej do në grot. Pa. Qa grot për shamon të? Dhe që knej burrat, knej grot. Tu burrat, knej grot, hajvan. E qa o tu lyf që ke burrat e grot që të? Po Alboni më të knu në dasë mështë, hajvani. Allah hinë Alboni, që mërë të burrat që tash kur të nëzef, këja njësa dhe këtën. Këtën valoj. Qo të burrat, e tashti, kjerët i banë që të dhagi banë kjerët. Kjerët, po, po, e kushtë djoli kjerët? Kushtë është djoli në hitë e këfungë një funit. Na. Nisen tash kjerët. Po, nisen, ku është kjerët? Nisë kjerët në bërtonë, me morë nusen. Me morë nusen. Po, dilë këton ti. Po, e ti ku bashkojnë? Me morë nusen. Rishtu, haj, e foni. E, tashti, nisen kjerët, sit vjen kjerën në bërë me nusen, zyb nusja, tin që t'halakom që është i arros faktoren. Nusës. Pa, së problem, ja. Eshte i mërëme. Ja, e mësë më kazëm më të tjenë. Se? Ja këni e di, komandant, e di vetë. Mësë zaj e pasë më të tjenë. A të qërë këmë pasë më sumë ere. E, hajte. Ja, e di. Valoj nuk e të ndi. Qërë së di mërë. E, huar më banë. Si tje nusëja. E, marë hinë zonër me. Po, po. A, vedin, ja qësë pa kujtë fëtarë së të të të
Qa ki, bre? Qa ki, bur, bre? Qa ki, sës, bre? Pas ti mirë më të ke parë, bre, hajvan! Qua në pak, qua, ej, ej! Pas këtë njës një burë, pësi ma të një njau? Si më kod, asë ti sur, dhe hatë. Ti sur, dhe qëtina. Qua, su pak, qua, ma të nanë pak, qua, ej! Kullu në zëtë, që i burë. Eko kështë të nukëja, që kështë, kua në gosë interesantë, ej. Mas pari, i marrë edhe pak ujë, se normal rruga gjatë e adin temperaturë se në për, e marrë, e shtin dhëmë. Janë i si ka dalë i foli botë. Bata, bata. Mirë, paqë, e një që prej këtë dojë. E këqyri sa atin. Hetër. Pa, janë i si, ja hi e këtë dimijat. Ja hi e ki shnollat. Po nësë jam o trolla, nësë jasë në aplosë. Salaj me thuja ti kastravec. Kastra ku t'je vakti me i ti ka mund su kom. Hajde vjekit ma përket. Hajde në otre mirë. Ta prish.